Ish-banori I Big Brother VIP Kosova, Andi Artani, kohët e fundit ka qenë një ndër emrat më të përfolur të medias roz, pas aludimeve të publikut se është ndarë nga partnerja e tij Gresa Hoti një tjetër lëndim I ka ndodhur së fundmi Andit. Megjithse këtë herë fizik, një foto që po xhiron në rrjetet shihet qartë ish-banori I cili është shtrirë në tokë pas një aksidenti, ndërsa me njërën dorë ka kapur këmbën e tij që me sa duket e ka lënduar rënë. Megjithatë nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur me Andin, apo gjendja e tij shëndetësore është përmirësuar.